Të dashur bashkëqytetarë, është një periudhë e mjegullt politike, shqetësuese dhe ngatruese për njerëzit, prandaj dua të ndaj me ju disa të vërteta dhe mendime. Dua të them që në fillim dy të vërteta. Nuk do të ketë zgjedhje lokale me 30 qershor. Nuk do ta shkarkoj kush presidentin e Republikës. Edi Rama po përpiqet të bombardoj opinionin publik me dy përbetime që ai as nuk i mban dot dhe as nuk ka interes t'i provoj. Ai po përbetohet se do t'i mbajë zgjedhjet edhe pa dekret presidencial, edhe pa pjesëmarrje politike. Ai po përbetohet gjithashtu se do të nisë procedurat për shkarkimin e presidentit. Janë të dyja blofe dhe zhurmë me qëllim shpërqendrimin e vëmendjes tuaj. Edi Rama nuk do që të flitet për krimin, drogën dhe vjedhjet e tij të përditshme. Ai nuk do që të flitet për Avdylajt dhe Dakut, për qyrbet dhe shullazat, për gjiknurët, manjat dhe lalët, për aferën 250 milion të Milot Baldren dhe aferën e Teatrit Kombëtar. Edi Rama po kërkon të vërë në skenë një telenovel me dramacitet zgjedhor dhe presidencial me shpresën që të harohet fakti se Astrid Avdylaj është de facto kryetari i Partisë Socialiste në Durrës, krye bashkjaku i Durrësit, krye polici, krye doganieri dhe krye tatimori i Durrësit. Ky është fakti më i rëndësishëm politik i 6 viteve të fundit, fakti që provoi shkrirjen në një të krimit Partisë Socialiste dhe Qeverisjes Socialiste. Të dashur bashkëqytetarë, unë do të kisha dashur që në opozitë të isha marrë më shumë me politikat publike, të isha marrë me programe dhe ligje, me vendime që ndihmojnë ekonominë dhe njerëzit, sesa me betejën e përditshme kundër krimit, drogës dhe shtetit të bërnjish me krimin. Por këmgurja dhe beteja ime e vazhdueshme ndaj krimit dhe drogës janë përpjekje për të zgjuar shoqërinë tonë nga shpërfillja ndaj rrezikut që krimi i organizuar dhe droga kanë sjellë për gjithë ne dhe për të ardhmen tonë. Sepse kur droga dhe krimi futen politik, në të nuk ka më vend për politikanë që punojnë për popullin. Sepse kur droga dhe krimi futen ekonomi, në të nuk ka më vend për sipërmarrës dhe njerëz të ndershëm. Në një vend ku sundojnë kriminalët, nuk ka të ardhme për fëmijët. Beteja ime dhe e Partisë Demokratike është betejë për ju, betejë për të ardhmen e fëmijëve të Shqipërisë. Drogën nuk e kam sjellë unë në Shqipëri. Paratë e drogës nuk i kam futur unë në zgjedhje. Krimin nuk e futa unë në parlament dhe në çdo qelizë të shtetit. Nuk jam unë ai që është ulur me kriminalët, që ka bërë pazare me kriminalët, që ka pastruar parat e kriminalëve. Krimin, drogën dhe të keqen e krimit në politik e ka futur Edi Rama. Me që disa socialistë sot kanë dëshirë të flasin për shkarkimin e presidentit, kam një pyetje për ta. Kush do e gjykoj dhe shkarkoj presidentin? Ilir Ndraxhi, përfaqësuesi politik i bandës Avdylajve, apo Jurgis Qyrbja, përfaqësuesi politik i bandës së Shullazit? Rahman Raja, apo Luan Harusha, përfaqësuesi bandës Bajrave, apo Reme Lala, përfaqësuesja e familjes kriminale Lala? Kush do e gjykoj dhe shkarkoj presidentin? Damian Gjiknuri, që donte të pastronte 30 milion euro për llogaritë e Edi Ramës, duke falsifikuar edhe dokumentat zyrtare të qeverisë amerikane? Apo Arben Ametaj, përfaqësuesi një klani mafioz ndërkombëtar të plerave? Apo Taulanti i Begos dhe Toyota Yaris? Nuk më takon as mua të gjykoj vendimin e presidentit, ndonëse e mbështes plotësisht. Politikisht unë mund të them që zgjedhjet moniste nuk janë zgjedhje. Politikisht unë mund të them
se vendimi kushtetues dhe i përgjegjshëm i presidentit i shërben njerëzve dhe interesit publik. Përtej çdo mendimi individual, ka një dhe vetëm një institucion që mund të shprehet, gjykata kushtetuese. Këtë gjykatë e ka shkatëruar me krenari dhe mburrje Edi Rama, si kurse ka shkatëruar edhe gjykatën e lartë, dhe ajo sot nuk mund të shprehet. Të dashur bashkëqytetarë, në demokraci, zgjedhjet janë instrumenti se si njerëzit zgjedhin qeverin dhe qeverisjen që duan. Zgjedhjet janë mekanizmi se si vullneti njerëzve përkthehet në institucionet qeverisëse. Por ama, është e qartë për këdo, se në kushtet e sotme nuk ka asnjë mundësi që vullneti popullit të diktoj parlamentin dhe qeverisjen përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. As me 30 qershor, as me 30 korrik, as me 30 gusht. Jo përpara se të largohet Edi Rama nga kryeministër dhe jo para se Vangjush Dako, Damian Gjiknuri dhe 10 funksionarë socialist dhe bashkëpunëtorët e tyre të botës së krimit të dalin para drejtësisë për vjedhjen e zgjedhjeve për shkatrimin e themelit të rendit demokratik. Përpjekjet e mia, përpjekjet e Partisë Demokratike dhe të opozitës nuk janë përpjekje për pazare tavolinash apo negociata datash. Beteja jon është betejë për lirinë e votës. Ajo që unë dhe bashkë me mua qindra mira qytetarë po kërkojmë nga vendi ynë, nga shoqëria jon, është standardi më minimal, por i pazëvendësueshëm i çdo shoqërie demokratike, të drejtën që shqiptarët me vullnetin e tyre të lirë të vendosin se kush do t'i qeverisë. Unë nuk do të pushoj s'luftuari derisa kjo të arrihet dhe nuk do të bëj asnjë kompromis me askënd, as sot, as nesër derisa kjo të arrihet. E di që për shumë qytetarë është e lodhshme të bëhen dëshmitarë të kësaj gjendje të rëndë. Na vjen keq për këtë. Por dua t'u them atyre se gjithçka bëhet për një ditë më të mirë. Një disi vetëm, ku fatet dhe jetet e njerëzve të jenë të mira, është një shoqëri ku politika është e lirë nga krimi dhe korrupsioni dhe ku vullneti i lirë i njerëzve përcakton qeverisjen. Kjo është ajo që unë besoj, kjo është ajo për cilën kam luftuar çdo ditë, çdo çast këto 6 vjetë, vullneti i njerëzve dhe politika në shërbim të këtij vullneti. Për këto, jam i gatshëm të flas, të diskutoj, të punoj për asgjë tjetër. Të dashur bashkëqytetar, përveç se ndaj çdo shqiptari, un kam personalisht një detyrim të madh ndaj mira e mira qytetarëve dhe demokratëve që kanë protestuar këto muaj pa u shkurajuar nga dhuna, nga gazi helmues, nga arrestimet, nga terrori dhe nga propaganda. Ju shpreh mirënjohjen time më të thellë dhe jam i frymzuar nga kurajo juaj, sikurse çdo shqiptari që na ka mbështetur në çdo mënyrë që na ka mbështetur. Betejë jonë për Shqipërinë si gjithë Europa vazhdon me vendosmëri. Asnjë hap pas deri në triumfin e demokracisë mbi narkoshtetin. Shumë kush është në ankthin e asaj që do të vijë. Shumë të tjerë të ndarë padrejtisht në ne dhe ata presin se çfarë do të ndodhë. Ajo që dua t'ju garantoj sot është se në fund kësaj betaje do të fitoj Shqipëria. Do të fitojnë dhe përfitojnë shqiptarët, do të triumfojë e drejta, liria dhe demokracia. Të flasim hapur, do të ketë edhe të humbur. Por ata janë vetëm një grusht i vogël pushtetarësh të korruptuar, oligarkësh dhe kriminalësh që sot vendosin për gjithçka dhe marrin gjithçka. Bollmë me Shqipërinë që duan ata. Tani është koha për Shqipërinë e gjithë shqiptarëve. Zoti e bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët kudo ku janë.